Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni kolesterol të lartë, përzdini këta dy përbërës, pa kosto dhe do shpëtoni. Kolesteroli është një ndyre do mos doshme për gjdo që listë të trupit. Kolesterolin dajt në dy kategori, lipoproteine të ndëstis të lartë që njëhet si kolesteroli mirë dhe lipoproteine të ndëstis të ullë që njëhet ndryshe si kolesteroli keqë. Kolesteroli në vetë vete ka 4 funksione kryesore, mirëmbatjën e strukturave qelizore, prodhimin e acideve biliare në zorë, mundësin e prodhimit të vitaminës D, ndihmon për prodhimin e hormoneve. Kolesteroli i keq duhet mbajtur në, në nivele të ulta për shumë arsye, veçanërisht për shmangje në sëmundjeve të zemrës. Nivele të dura të kolesterolit në gjak, të këtë rriturit, nivele të kolesterolit të plot duhet të jenë më pak se 200 mg për deciliter. Nivele të larta të kolesterolit të keq duhet të jenë 100 mg për deciliter, ndërsa nivele e kolesterolit të mirë duhet të jenë 60 mg për deciliter. Në këtë artikull do të mësoni për një kur kretëstisht naturale e cila falë konsumit të regull ditor, ndihmonë në mbajtën nën kontrol dhe ullin e nivele të kolesterolit të keqë. Për bërsi që do t'ju duhen jam 2 lukë gjellë e mjaltë, një lukë gjele kanel pluhur, një fil gjan me qaj jeshil. Përgatitja, zdjeni uj në një qajnik, fike një zdjarin dhe vendos një bustinën e qajt, jeshil ose qajt të thatë. pas 5 minuta shkulloje një qaj në një fil gjan. Shtoni një lukë gjele me kanel pluhur dhe më pas 2 lukë gjele mjalt, si të përdor një kurën kundër kolesterolit. Këj lëngë mirë bërës duhet konsumuar e regullisht qdo dit, a i ja arrin të ull nivellet e kolesterolit në gjak që dy orë pas pyrjes. Në vetit e qajt kunder kolesterolit i atribohen për bërzve të ti të shëndetshëm. Kanela ka të të stabilizoj sheqernat në gjak, mjalti përmirëson tretjen dhe ull kolesterolin. Qaj e shilë ndihmon në djegje në indyrnave dhe përmirëson performansën fizikët e njëriu. Kolesteroli keq mund të mbahet në nivellet të ulta falë katë ndryshimeve të rëndëstishme në stilin e jetës. Këto ndryshime janë ushqyërja e shëndechme, aktiviteti i regut fizik, lënja e duhanit, mirëmbajtja e peshës, Nëse ndryshimet në stilin e jetesës janë të pamjaftueshme, mund të konsultoheni me një mjek për marrjen e medikamenteve të veçanta kundër kolesterolit. Kjo është receta natyrale e cila ul tensionin e lartë të gjakut dhe trigliceridet. Shumica e sëmundjeve në veçanti, kolesteroli i lartë i gjakut apo problemet me trigliceridet lidhen me faktin e një djetë të pashëndechme, nëse vuani nga këto së mundje apo edhe tensioni lartë i gjakut, ju duhet të bërë një stërvitet të regut, të mbani një peshë konstante, të konsumoni ushimet të shëndechme të tjerë. Përveç këtyre, ne do t'ju tregojmë edhe një recetë naturalë që ju ndihmon në trajtimin e këtyre problemeve për që do t'ju duhen janë një thelpi hudhër, gjus më gote lëng limoni i freskët, gjus më luge qaj pluhur gjengje fili, një luk qaj uthull, një luk qaj mjalt i pa përpunuar. Përzdjeni të gjithë për së bashku dhe vendoseni në një kavanoz qelqi. Konsumoni nga një luk qaj të përzdjerje së gjdo dit, para gjdo vakti. Ju mund të tresni një luk të përzjerjes edhe në një gotë uj të vakët dhe tapini. Përfitimet shëndetsore Hudra ull nivelin e triglicerideve, kolesterolit, nivelin e lartë të sheqerit në gjak, gjengjefili dhe uthulla e molës janë dy përbërës shumë të mirë në eliminimin e këtyre problemeve shëndetsore. Vuan nga kolesteroli lartë, zbuloni ushqimet për ta ullur sa më shumë nivelin e ti. Kolesteroli lartë mund të qojnë në sëmundje koronare të zemrës, e cila është shkaku më i math i sulmeve në zemrë. Kolesteroli mund të ullet duke bërë ndryshime dietike, si qërë të zvogolimi i ndyrës të ngopur, por duke përfshirë edhe ushqimet të tjera në dietën të uaj. Këto janë 5 ushqimet të cilat do t'ju ndihmojnë më shumë. Ushqim soje Ushqimet e sojes janë plot me proteina, vitamina dhe minerale dhe janë me pak indyrë të ngopur. Ara Arat janë të pastura me proteina, vitamin E dhe kalium dhe përmbajnë sterole naturale të bimëve dhe ushqyesve të tjera bimore që ndihmoj në mbajtjën e trupit të shëndechëm dhe largimin e sëmundjes. Tërshëra dhe elbi Tërshëra dhe elbi janë të pasura me një loj fibre të quajtur beta-glukan, e cila mund të ndihmoj në ullin e kolesterolit. Kur beta-glukan i konsumohet, ajo formon një gjell që lidhet me kolesterolin në zorë. Kjo ndihmon në funksionimin e sasis të kolesterolit që absorbojt nga zorët në gjak. Ushqimi me sterole dhe stanole shtes. Sterole dhe stanole janë kimikate të bimëve që absorbojt nga zorët në qarkullimin e gjakut dhe blokojnë disa kolesterina nga absorbimi. Fruta dhe perime Fruta dhe perimet janë të larta në vitamina dhe minerale dhe kimikate bimore të cilat ndihmojnë të qëndroni të shëndechëm dhe parandaloni së mundjet. Ato përmbajnë pak ose as pak indyr dhe gjithashtu janë të larta në fibra, disa prit të cilave mund të ndihmojnë në ullin e kolesterolit. Ushqime të pasura me indyr të pangopur Zdëvëndësoni ushqime të larta në indyrna të ngopura, me ushime të larta në indyra të pangopura të tila, si vajra bimor, avokado, arra dhe peshk. Këto janë simptomat e kolesterolit të lartë që nuk duhet të injorohen, dhimbje koke dhe të vila. Duke qënës të kolesterolit larë dhe pozditojt në arterje, qarkullimi i gjakut fillon dhe nga dalsohet pas të ndërpritet furnizimi me oksigenë, Qka s'il më pas dhimbje të forta koke, humbje e kujlibri dhe ndjestit të herë pasershme të vjellash. Probleme me shikimin, nivelli lartë të kolesterolit në organizëm dikon drejt për drejt në një ndërshqisat kryesore, atët të të parit. Njërëzit të cilët vuajnë nga kolesterolit lartë ka një rritim të vazhdu e shumë të syve, të cilët që ditër ishtë marrin një lojhije të vert dhe si shikim të turbult. Kapsëllëk ose konstipacion Akumulimi lipideve në gjak dëmton sistemin tretës duke ullur aftësit e tive pruese. Si pasoj, keni probleme me jashtë si dhe urinim të pavullnetëshëm. Dhimbje në krarorë Kolesteroli lartë në gjak bën që arterje të pompojnë me shumë vështirësi gjakun, për në sistemin e hapur të qarkullimit. Si rjedhoj, rezikoni të keni tension të lartë të gjaku dhe shtrëngime thersë në gjoks. Probleme me lëkurën Nuk është rastësi që personat të cilët ka nivel të lartë të kolesterolit në gjak të kenë probleme serioze me lëkurën. Si njolla të mëdha të kuqe në pjesë të ndryshme të trupit, kruajtje dhe zona të inflamuara. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.